Një ngjarje rënd ka tronditër mëngjesin e të hënës fshatin Mengel në Elbasan. Një fëmijë 7 vjeç ka humbur jetën pasi u përplas nga një automjet në rrugën nacionale Elbasan-Librazh, vetëm pak metra larg shkollës së 9 vjeçare të motrës së tij. Sipas dëshmitarve, vogëlushi ishte së bashku me nënën, e cila sapo kishte shoqëruar vajzën në shkollë. Në një moment, fëmia i ka ikur nënës nga dora dhe ka dalë në rrugë, ku është goditur nga makina e drejtuar nga regjizori dhe producenti i njohur Petri Bozo, 61 vjeç. Përplasja ka qenë fatale, duke marrë jetën menjëherë fëmijës. Policia ka arrestuar drejtuesin e automjetit regjizorin për të dhënë shpjegime lidhur me aksidentin e rënd. Ndërkohë, dëshmitarët okular tregojnë të tronditur momentin e aksidentit fatal të voglushit. Dorën gjithë burrë nga lokali, nuk rritë makinë, dorën nga makina poshtë. Dhe ambulanca, e morën me makinë të rastit, e të shunë në spital, ka ardhur ambulanca pas qerakore. Mbasi ikë fëmia nga veri ngjarjes. Kurse ai shoferi thoshte unë jam në rrugë nacionale, thoshe. Kam drejtën time, ka thënë, kaq. Ai thoshte kanë qenë me 10 km/h. Banorët e zonës thonë se rruga është e rrezikshme, pasi makinat ecin me shpejtësi dhe kanë frikë se ngjarja mund të përsëritet nëse autoritetet nuk marrin masa. Jam të tronditur shumë. Po për nënën? Për nënën shumë keq vjen. Kalojmë këtu kemi frikë. Sa e rrezikshme është rruga? Shumë e rrezikshme, po ç'të bëj? Zoti t'i ruaj fëmijëve të gjithëve. A keni frikë se ngjarje të tilla mund të përsëriten nëse nuk merren masa? Po normalisht që me shumë shpejtësi kalojnë, s'kemi që t'ju bërë. Po, ka ndo. Po, këtu i njëti vend, i vit, ka 2 vjetë që ka ndodhe, po i njëti fis. Shoqëron me çdo ditë fëmijët? Kemi frikë nga makinat. Shpejtësia një dhe mos njerëzike s'ka shumë. Në të njëjtën zonë, pa kohë më parë është aksidentuar një tjetër fëmijë, kushëriri i tij, por që fatmirësisht arriti të shpëtojë, ndërsa vogëlushi 7 vjeçar nuk e pati këtë fat, duke u ndërprerë jeta dhe ëndrat në mes.